Gjatë mirës me shkelë më isha atje si karika. Po rregullohe pra, më fut një avokat, po rregullohe. Ik ma se po të qira, dhe në Kosova se po të qira. Basi ku ja shiva motrën e thërëm thik, e ja u lau shakun për Barcelonë. Ja u shiva motrën, ja u derdha Kosovarin tokë, ja u shiva motrën. Ja u shtrina në tokë. Rap qim, ko kene pyth, jo keni zem, unë jam, unë rap qim, a përveç atë më jashaj, nuk ka të fort më të fort në Kosovë. Unë jam, s'ka Kosovar të fort. Unë jam ma pilli nos më në Kosovë, unë le emër, o ka, s'ka gangsterë në Kosovë. Kosovarët janë me ble Ferrari, Lamborghini. Hajde, Po natën e pse mirë. duk shumë, e përse ka dhe çunat mirë sa Po, duk. po ka çuna të mirë, më, ato që janë të mirë nuk vinë TikTok. Të janë vari garisa. Pa jo, mërë, sa ai që është djalë tamon nuk të shan me koment, o vëlla. Po pas vinë TikTok, ani po thom unë. Unë jam atë pilli sot, unë thash, 10.000 euro, bëma Adem Jashar dyshi, rej Serbin me life up. A kupton po në viral i shi motrën të në botën. A keni pyes, kena, a, kena para, po më na qi familjen, a. Ja gjujna para aty në rëpqima se na mashtrojnë, na qi familjen. Qa ke bo në gjo, bish, e ke qirë për po jeti, makinën e morë. Po shif sharap që është letër shumë, po i përqyrë ka. Po marrë karin. Po Trafi lojë, vëlla. Do me trafi lojë me mbyllje live. Me të mbyll me live, po që erdhe ti më organizim erdhe. Jo, qa e ka sa e hapa, vëlla, kot, duke Po parë. ja motrën pjesë, qa letër nuk po këto letra. Po mi, po Miguel, Miguel. Miguel, hajt, s'po ja u shaj për momentin emrin. Po çuna, jo mos shani, mos e Ai shani, nuk sha, e gati. e sha, hajde, e sha njoni ky ky del nga veti, apo ja si keni pa çat tipi është, Unë ja u shi motrat. Unë ja u shi po do të diku të paper. Po ja kam thënë, ja kam shi Kosovarin mbyll. Ja u shi edhe shqiptarin, ja u kam thënë edhe shqiptarën. Ja u shi mos magarin. Po çaj, Ku makari mu? Aty e kam therë, aty e kam therë. Po, vlla, Mu ke, mu ke Rambla. Ke diku është Rambla. Ka Rambla. Malezi, kanë të gjitha ne, vlla, po s'do të thotë që janë të gjithë. Çfarë lidhje Po ka? jam shi motë nuk pyes. Qa t'jetë shqiptar, llollë rose, kush vjen ma kujt pyet një shi familjen. Kush e Makari kru është të shqiptar shirë, në jo, Kosovë. pirë më vlla, po. Mos sha kot njerëz kot që s'të bëjnë gjë, po ata që Kush? që, që të gacmojnë, shiu rëp në pill. A lera kush më isha kota, po tham unë ja u shi rëp gjithë shqiptarëve, si pra. shive rëp. Po pas se kështu e marrin këta, kujto se po Po sha. ta marrë plastikari. Jo kam qi Është. motrët, ju kam qi rëp. Kush e Unë jam gacmon? mërzit me veten time, ku ma kari për to ju qi familjen. Ne burrë Kam borë. qi rëp, kush ta marrë, ja kam qi motrën më të mirit. Ja Ky qi rëp. Këtë vit jam sot me shtu i Portugali. vend. Ky flet sot me i vend, nesër zgjodh vend tjetër, vlla. Leni burrë borës. O jo, si unë kam qi motrët, unë kam 7-8 muj, po më kam marrë malli me taku nanën teme, po më plas shpirti me njët me nanën teme, po rri rrugëve po ja u qi Leni rëp. djalin atë. I se ta kam qi motrën ty me këtë adresë femne, se vetëm qesh ta kam qi familjen. Ku i ke se ti kam qi ta në rëp. Dili ja se ta qiva motrën, dili ja se ta qiva familjen. Unë foli ti qesh, i se të kam qi rëp. Roberto, mos u gjoba. Po i ka vlla, unë më të mik truni, se të më ngërkoj kur për njëri për punë, ja qi motrën, ja guri thik zemrës, si ati rëp qimit, të më pa mu si pjellë rëp. Po unë qi motrën pjellë, unë qi familjen, ja ku e ke, e unë se zojra, ku të se ma kari mu, sa më ka thënë Olsi, hajde këtu, hajde atje, ua plak unë iki qi motrën, kush duhet i marrë parasysh, qose më pa prit, qose do me mra. Kam ik tek pullë, vlla më ka dal tek pullë, me djalin, pa djalin, tak shoku, se dihet, një vit gangsterin ftyrë, se të qi motrën, pa damin. Ti ja pa damin për momentin, vjen të qi motrën pjellë, pa Po damin. s'bohet fjalë, vlla, po s'bohet fjalë se me pas frikë me shku me u taku me njerëz. Po jo më bisha. Si Ai në ishte- në këto se jesim me ai frikë, as ishte me me blinda, përsipër me të as me prem besë, frikë, as vllai, me e me negocion përsipër që do t'i Kush të shqete doje me të dale motrën ballë për ballë, ja shi motrën më të mirin. Kush e merr përsipër me prem besna njonin e merr përsipër dhe që i shihet motra nesër, a kupton? Pa mërë burë, më që S'ke ka shko, po mi ba pa besi tjeti. Ka Po kërkuar shë mu pa për thjesht, dhe vlla, Jo me ku pres a, jo për ku sa, bisha, është në Spanjë, ke me life up, e ke, unë nuk e pres në beso, bisha, unë më ka respektu, unë s'bëj pa besi, jo ku është, jo ma e kap, jo ma e gjet, jo ku s'është. Që ku e keni vlla, me life up, se më pyesni mu ku është. Es më shoku, luj kam. Me rob shpirë. Ja momentin, Po ja mos gjet e kujto. pyesni këtë, ju të tregoj shoku. Hajde, bujru. Tek pull jam unë prap. Kurr nuk kam, kurr shokët e mi i kam për shef, si kam për hall. Për hall kam vetëm këtë. A e shef këtë pjesën këtu? Sa ta kem këtë, kry hall shoku. Pa e ka bo se na kanë rrujt karin. Ta takem edhe kët. Keni rrujt karin, keni dy muj, jo thera Kosovarin. Ah, ku jem shku të njonin privat, ku shërit aty në mërbon. Jo të të kapi, jena të të njek, mos këtë Kanë se edhe të na këtë rru. fare. Kena hane marrë karin, hane marrë karin, ma puthi ja u qi motët, ju njekën e përrot. Ju qi rëp me Zvicër vi ju, ja u qi motrët në pjell. Po ju vunë në objektiv, ju qiva motrët me Zvicrës. Jo bëj KKK, kikiki, motrët e ja u qi familjet. Shqiptari, Shqipnisi, Kosovës, kush do që tjetë. Ja qi motrën pjell. E ka se ka i truni, e mërzit, po rritet me nanën teme, më pjella motrash. Kena frikë, s'kena ka me ik, Shqipëri je në kërkim. Në për Francë ekspulse, në Belgjik në kërkim, në Barcelonë në kërkim. I gara që ju kam të qi, rëp të umar me ju, rëp të qima. Na keni qa karin, ba, ku ka pilla motë, më zirri një tiktoker, që ka dalë erë se ku bëjë shumë TikTok. Tja u qi rëp live, tu dalë 24 orë live, tja u qi motra me letë, i kështë u qiva rëp, rëp qima. Po ikë se veç vetëm ta dhe merr mshaf, o shok. Veç vetëm ta dhe merr Po mshaf. vetëm time tu marrë me këta gjëra, rëp, qifsha rëp, dera se të qiva rëp, baba ka, ke ke pidhi rëpve. Ja, rëp qima, si keni ngel spion, njesta për rajonin, jeni rras rëp qima, rras spiunash, ju qifsha familjen, motër qima, ju qien gratë e motrën në përsy, u qifsha rëp, na jeni qa karin. Del tema qifsha rëp, ja qifsha familje, as blok qifsha rëp. Të folën në rëp qim, qifsha motrën, pjedh rëp, rëp qima. Po foli unë, foli unë, manja me mësim si u qi familje tonë. I ka ik truni. O është djersit, a u vap, a u vapa ne? U qiva rëp, am djersiti që kjo bluza, unë djersita për ty nëse mora vesh. O djersit është vetëm se u vap. A u Am vapa si ne? bet. Po ndoshta, Nëse është- ndoshta do vinja 3 ditë unë, do prej na i bilet, do vinja 3 ditë në Portugali për shef, ta, ta shoh jo Portugalin. E që e nejar. Pasi- E tonë vend pidh rëp shë mos hajde. Mos Ja, hajde për, se s'bën për varikare. turizëm 3 ditë për për shef. Pa e marrë Ta për ike ti me avion a me kohë? Do Me këtë kështu vend rrugë. pidh motrë, me autobus me që avion kari. Me autobus. Me Sa orë autobus shkoj? e- Sa orë Aja shkoj? shtat, 3 orë dhe deri në Madrid, nga Madridi pastaj 7 orë deri këtu me autobus. Po, a? Po, po kisha frikë ore ka, thash më i bla avion po na po na kapin direkt, po na qin nonën. Po jo, është avion. Po mena për mena Europës nuk nuk. Ore vlla, pa therë atëherë, si që nuk lu kush, a futam frikë, e çova në spital burrën në ujë. Po, po, harrova. Sa thotë nuk lu kush. Ti se ta qiva motën, ti se qiva rëp, ta qiva motën, ti lere endi, u qifsha rëp, emra rëp qimash, kysha kurvash, jashtë pak qifsha rëp. Pak Ika qifsha faje rëp. është e sheke i acarum. Iko bish, hajtë rrizot. Ika, im, kur t'jesh në i ditë i qetë. Qa? Ne, do. Rëp qimi vogël, qifsha motrën. I ike, prit. Wallahi rëp qima shendi, era së qiva rëp, ta qiva racën e endit, ta qiva motrën, ta qiva racën, pjedh rëpsh. Endi, kush ka atë emër, qifsha rëp, se qiva familjen, ta qiva motrën, rëp qim të lëtë e jashti, mos ta qaj karin, dhe të majtë folloret i vejkë, mos ta qaj karin. Armando rri mos qaj se do të qi racën e sërandjotëve. Ku i ke se do të qi racën e sërandjotëve? Ku i ke ma qifsha racën? Qa e ke emër Endis, ja qiva motrën. Ju qiva rëp gjithë shqiptarë kush e ve emrin Endi. Ju qiva motrën gjithë shqiptarëve kush e ve emrin Endi. Ja u qiva familjet. Qa e ke emër Endis, ju qiva motra. Emër rëp qim. Qa pjellën e motrës e dënë. Si u qiva motrën në pjellë. Ja në Noel, u qiva rëp, emër Noel, e pa këshlinje. Ja pa Bajrami, shka se na keni qa kari me këta emër rëp qimsh. Musa, Musa është emër i mirë. Ja po Gjileta, Romea, Romea, Gjileta, hope në bicikleta. E këse u qiva rëp, edhe Dion, ju këse qiva motrat, mi gjithë emër Dion. Fatjen, emër i mirë është. Ali emri është i mirë. E, e nisi, e këma se qiva rëp. O e nisi. O e nisi. Iri vlla, qa bjen? Iri, qa bjen e do lozim e, do lozim. Qi motrat njëri tjetrit. Lozim kush të qie motrat njëri tjetrit. Hajde ri, do vishëri. I ka qifsha rëp, qifsha motrën, emër rëp qimash, ju qifsha rëp. Samuel, emër i mirë është. Lorian, yeah! Emër Kari, Arti, jo po Florini, Arti. Artan, po. Posh. Elton, emër rëpqim. Ja, ja, më fal. Elton u gatrova. Si që që thonë Ledian, e gatrova. U gatrova. Klajt, emri mirë është. Eris, emër pjellë motre, emër rëpqim. U të qifsha motrën. U ta qifsha familje me gjithë emër. U qifsha motrën, u ta qifsha familjen. Shë emër rëpqim. Endrit, shumë emër i mirë. Biorit, pjellë rëpsh emër. Emër rëpqim. Qa është emër Biorit? Pjellë motre, pse ke vu emrin pjellë motre? Ma mirë pjellë motre, tingëllon ma bukur, kishte marrë ma famë. Kishte tingëllu ma bukur, o, o, ke folë me pjellë motrën? Po, e ta mërë, o, o pjellë motre, ha vlla, qa bone? Ha, do vishe pjellë motre, e erdha. Jo, re, Xhemal është, i ta shiva rëp ty ka prallë, ty ta shiva familjen. Amar, qa ke emër, Amar mër emër, vari karistash, ja pa mara, I rë, qifsha emrin. Më veni mu këshu emrash pjellë ropshash. Veni emra tamam se do t'ju shi motra, do t'ju shi familjet. Do t'ju shkërdhej rëp. Pjella mosh, ka një të emër që është të ju shiva motrat. Trini, shumë emri mirë është. E, mi, e mirë. Hajt, hajt ma vari karin. Hajt, e mirë. Hermes, jo po Hermes, ik se ta, ik se ta shiva motrën, ik se ta shiva rëp ndroj emrin, se ta shiva racën, ta shiva nerin e motrës, ta shiva motrën, ta fillon me bidon kokës, ta shiva motrën. Klajdi thosha emri mirë, Krista, jo po Kristina, ik se, ik se ke emër kurvës, ja shiva motrën, që janë të emra kurvash, Krista, Kristina, Ina, u qifsha motrat emra kurvash, u qifsha familjet, e një emra taman, Nafije, Manushaqja, Bedrija, Kadrije, që janë këta emra Ina, Esa, Sara, Ana, u pikesi, u qifsha rëp emra kurvash, u qifsha familjen, Denis shumë emri mirë, Agron shumë emri mirë. Giovan, emër gesh, e italian, shërëpqimash, emër italian, u qifsha motrat, u qifsha rëp, kush e mon emrin Giovan? Meriam, që, Arion, Arion shumë emri mirë është, Arion emri mirë është. Sa që na merë për që ta në motër Aron vlla si duket tha i shkreti I kam vu në alë njerëzit të shokët unë me ndru mbi e emrat O sa keq m'erdhi na me motër Më ke prek rëp të motrat Më ke prek Aron tha vlla si duket tha I shkreti e kishte emrin Aron I thash kot sa mi boj qefin Arion, i thash sa mi boj qefin kot se m'erdhi gjynah se emër rëpqimi ishte. Ma emër pjellë mund s'kisha gjune. Shpetim shumë emri mirë, është edhe Afrim. Është emri mirë. Gëzim, shumë emri mirë është. Emri mirë, Gëzim. Shumë emri mirë. Ta gëzosh, Gëzim emrin. Endri, shumë emri mirë. Ishara do flas mirë ky fajeri. Po, si ja, qa po mirë? Se isha të fola mirë, se po s'fola mirë, unë do na lesh pa bukë ti, do na ikësh. Të ke si dashur, shqetësohu burr. Ja për shembull, nona shumë emri mirë, nona. Faleminderit. A kemi nona ti? Kam. Po sa ke nona pse rren? Biontina. Bionti. Shumë emri mirë është. Kam pas një shoqe, e kam pas në shkollë fëmijërore, a kupton? Po u bë kurvë, në Bionti, Biontina ka pas. E, si puna jote, që je kurvë mashkull. Unë jam kurvar. Po mirë pra hallall ta bëftë zoti. A, do- a je për ndaj loj? E, a je për ndaj loj? A fusim Armandon. Jo, jo, mos fut asnjë, a je për i loj? Po ta fusim vetëm tallem kajnë e dalim. A je për i loj, o zemër, re, burrë mos lëna ta rrë me njerëz, kam zemër. Po jo nuk fol gjë se ja shi kurvën. Jo, re, se ai Armando jo çun i mirë, o burrë. Mos fol llafet pista. Armando jo çun i mirë. Ja ma çuni mirë dhe keni, ja mos na çaj karin, mos ja ke pasë plakën tabel shitje, na çave karin. A gjova, rri mirë. Si qurat, si qurat. A gjova, kok, kok sperm. Alo. Po lere zemra të marrim. E, o Armando. Një sekund. A gjo, vlla. Ore, ore, kush është hape derën, thotë tek. Hape që derën poshtë. Pasion, emri i mirë është. Meki, qa kjo Meki? E a ti arma të mos të rri këtë ashtu gjas, pa më të syzë, të mos e ma qave të hyrë. Po në gjo për jetën. O këkar, mondi, emri i mirë. Rajan, emër vari karis. Ky s'ka internet e na qau karin. Ik herë Armando, ik ik se pas ke muhabet, ik herë. Ik se... Po ik herë se s'ke internet, po të karin. Do lozim me dënime të tre. Po ik herë se s'ke internet, i s'ke internet do lozim me dënime, thot. Ik Mora herë. do bësh këngëtare mora vetëm. Arjan, emri i mirë është, artit shumë emri i mirë. Fol mirë, fol mirë dire. Fabian, emri i mirë. Po ik herë se s'ke internet. Ora, ora mirë, ora të çka. Po ik herë herë. Si si bën? Si si ngresin gjën? E, uha, o ti, a do lozëm, a do bëjmë budalliqe, o ti. Ora, dili një sekundë, o Armando s'të bëj loj me këtëre. Do lozi dy bashkë ve. Po i ka pas i kam dy orë, po thom ikëm. Ik, çao. Hajt pra ikëm, si nga qafe karë. Lola. Ik marë qif sharë, po pjë rëp shmashkull, iko, iko orna si u korë rëp shmashkull. I se të ja qirë rëp gjithë sa radio dhe derisa të rrafin. Ja qirë, i se që ta rracën e rëp O, qif sa Armando, rëp. po i ke burta shebu. Jam Po e rëp thupi. qif sharë rëp, si që e bëj pjesë. Jam thupi, kur të thaf hapin thire. I rëp qifsha rracën, i qifsha plagen, ta qifsha plagen, ta qifsha mamen, ta qifsha dhe kurvën atë tashën, ta qifsha familjen. Lola. Ta qifsha familjen, ti qifsha rob. Armando, ta qifsha familjen. Qifsha rracën e Sarandiot, ju qifsha rob gjithë Sarand. Qifsha rob e gjithë Sarandiot, ja qifsha familjen. Gjithë Sarandiot, ja qifsha familjen, ja u qifsha rob gjithë Sarandiotëve. Ju qifsha rob po Sarandiot rob qima, ju qifsha motrat. Ju qifsha rob. Pjedh robsh. Dhe sot arrini këtë pjedh motra. Mos e leni mos Saran, se ja qiva familjen. Ja qiva rob. Pra, Se shaj do rob qim, si dhe dilare se na qelbin nerë. po lere, po nuk shaj unë o zemra, nuk bëhem mo në objekt mo këtu. Pse, e bo objekt? Po, shumë herë. Klejdi. Klejdi emër është emër modern o çuo. S'ban. Hajde një njerëz na sup... O ti, o Hajde, fajre, emri të njerëz. kërkoj nder, o fajre. Gjo. Kam një loj me respekten. A do, a do më supertash ajo? Po më do të suportoj të gjuj një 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 tren. Që dush, s'ka problem. Ku çore ke? E kam të premte në orën 10 darkës. Mos, por 10 kam takim me njërën të prenden. Po mirë ma. Pa, problem. o Armand, Nuk ka problem, nuk ka problem, o zemra, nuk U ka qif problem. sharap qa janë Sarandiot në Sarand, ju qifsha familjen ku s'ja qi një rëp Armandos, do t'ju qi motrat, do t'ju qi rëp, do t'ju shaj për ditë dhe se t'ja qi një rëp Armando Kamarakut. S'ka burrë në Sarand, Sarand vetëm pjella ka. Sarand mi me bo pushime, mi qi motrën pjell, me qi pjell. Thuj, Seldi, Seti. Unë ta qi motrën ty edhe Seldi, ta qi familjen. O Seldi, ta qi familjen. Shkojmë për për një për 100 ju a kthej. A ta qifsha që nga rëpçim ti do të followersa. Vdek familja me kancer. A hapë dyqana? Kush? E. A unë? A, do thash për emri mirë, Konstantin emër grek, që emër rëpçimash. A ishe mi dyqan rrobash më? Jo e zemra e ka gocë e gjajës që dyqani kam hapun. Pse goca gjajt tata që është e kërce me ta? Jo, re, ku kam kërcy me ta unë? Kush është ajo që del me buzë të mëdhaja? Ajo është Madonna shqiptare, o vlla, kam bo i kong. Ah. Po sa janë vetëm pidha ka, se s'ka gjë tjetër, s'ka burra. Ko bar mando si gangster llogaritë më. Qa më të kenë Sara? Al, Al, Valmir, Valmir, emri i mirë është Valmir. Samuel, i mirë është, a, Samuel, haj. Stefan. Qa e të emra grek, su qiva rëp. Emra italiansh. Rëp qima. Veni mu emra italiansh. Giulia, thot ky. Desar. Po, që, mos kanë fajt të më pra e kanë vu nonat e babat me jau qifsha familjen. Ja u kanë vu e ata s'kanë fajt të shkrejtit e burë. Valon, emri, i emër kosovar, është, nuk ka emri keq. Edhe shqiptarët e venë Valon. Që i të boj këti nona, se na qave kokën. Hiq për zotin po rrin. Po që i të boj që ti, që ullë krye që atë? Kam, kam, kam një zemër. E pa... Pa e shikoja. Që ke zbukuru, që ke bo e bukur. Na është, na është katarru me ndjenjen. E, ma e fillove me mund. E po, ke bo me kapa. Ja, fare. Unë jam lyh hiq. Emri i mirë është. Cindy, Unë Cindy nuk e jam emër lyh modern. Madonna. O fire, shife. Ah. Unë s'vekra. Zve, po qa kremi më, më, më kremi më artë të ik me vrap. Ti kur ve krem, ti kur bë make-up do të si trans. A ki po vetë sa keq të liru. Ma mi mos bë. Unë po unë s'baj. Po. Jo se ka i gjot mirë, pse do të bimaj si shoqe, ta bëjnë një dashnore, ne i pjedh, ne i shoqe. Kur do vi Shqipëri ti? Po jo s'do vi, po po thom, me kon me ardh. Ma kishe bën një shoqe se ka sa dush katonare nga Librazhdi kjo. Ani. Mos rri Librazhd të zemra, unë jo se s'rri, po nuk merrem me këto gjëra. Pa mi me nej shoqe nuk merrem me këta gjëra, s'po thom si e totore femnash. Almir, emri i mirë është, Bekim, shumë emri i mirë, ka beku Zoti. Ashtu bravo çuna. Thuni mamit babit ndroni emra. Pre biletën, mos më nënë mo ta prej vetë po deshti. Po a pa pre biletë? Për çfarë? Mor dhe shtetin, në rrugë. Ja, nuk lëvizon. Pse? Më pëlqen. A ishe në Greqi qeti? Isha në Itali unë. Kur që? Angelin. Vjet me këtë vakt. Emri i emër katolik, emri i vjetër. Angelin. Nue, Preng, Lesh. Ore, hap, ore, po një qik like, ore. Bledi, emri i mirë. Ouais, mon ami, ça va? Kafe? Direkt maintenant? Ma un kafe? Po të mikë të trek të lego që Ku je tani ti Francë? Jo më qap. Ti që jem gjumë zemra, ja po jam në kokarit kam hyp. Po jam Portugali, më qa Francë leshi, Francën e kam djekë me E ti mër burr. Po si se din, po ma e përmeni mësim. Unë se di ku rrim, unë të ruj çunat e botës ku ikin. Pa nu më sa dojnë, gjë njëri në herë. Po se kam gjumë më zemra, që të bëjmë, me në të vras Po, veten? emri mirë. Manush, emri mirë. Dhe ta shift kari motrën e para punës ty, e ti shifsha këtë rob të prime. Prime oficial ta shifsha këtë familjen, ti shifsha këtë kalamaj në ves. E para kari shift motrën, edhe e dyta hale ma kap një karin. Hale ma kap një qik kokën e karit. O, ti pa e lere, ma bo qaj shanka ish. Oficial i se ta qiva rëp, ka ra fama, pse rri sot qifsha familjen? Pse rri to pra me po? Ka ra s'ka ra, unë jam baba. Unë kam rekordin, pap, a kupton, ka 4 vjet. Këtë vjet kam fut karin. 4 vjet asnjë s'më ka kalu. 4 vjet që i maj majt O karin. njerëz, bëni like, o njerëz. Edhe Shqipërisë edhe të Kosovës. Dio Elena, po. Lena, Lena, gjysmën e kokës mrena. E po kështu a, thënë këta femnat atakon, a bëjmë, kështu atakon femna? Shumë, A, po. çfarë do thonë zemrën? Po jo, e zemra ka ferma, për shembull, ja dy ferma i kam largu. Si si pjellë i motrës tonë jam me Kristin, jam si që jeti doktor. O, o fajër, leri muhabete, do bësh një çik muhabet me mu? A, pra, ha bishkur. Ishin një dy femra që për, përmenin një dy këtu në TikTok, i ngjoa, i ngjoa, thash o goca, thash me mu s'keni punë. o. A, po si interesante, vdesi me ju që shtu më laj, po s'kan audiencë, nuk i ecë. Unë po them njek njëra për natë ku shkoj kë gocë gjajës tem, është një, u të ma ka heq trunin ajo mu. Ma jam markarin, ba, i ka së dikit më i ca lek, i ka hajde çuna, se gjona Hajde, prapa. lajë, qa, thujt zotin. Ashtu.